Akademiku të Matea Matevski është ndarë mirë njohje nga presidentja e Kosovës Atifete Jahjaga. Mirë njohja e është ndarë nga në ambasadorit të Kosovës në Shkupi Ulber Hysa. Me të vërtet jam i lumtur që e mora këtë mirë njohje nga kryetarja e Kosovës në prezencë të ekselencës së ti. Mendoj se meritat e mia nuk janë aqë shumëdhaja për të marë këtë mirë njohje, por me që vjen nga fqinjë jo një para, jo për mua fiton vlerë të madhe. Unë kisha një jetën ti me kolegë nga Kosova, nga fusha literaturës, teatrit, nga fusha e gazetarisë, shkencës dhe në të disa fusha dhe konkretisht kemi bashkëpunuar. Kemi shokë të mirë ndër shkrimtarët shqiptar nga Kosova dhe miqësia vazhdon edhe në ditët e sotit, theksoi Matevski. Ndërkohë ambasadori i Kosovës Ulber Hysa e tha se kjo mirënjohje është një lloj pranimi për kontributin e tij jetësor të sprovuar me kulturën në Kosovë, me botën shqiptare me të cilën ai ka zhvilluar një komunikim intensiv me poetët prej Ali Podrimjes deri te Fahreddin Gunga, me njerëz të teatrit dhe gazetarisë edhe kur nuk ka pasur hezitim që kjo të kultivohet. Akademiku nga Shkupi Matija Matesi është një nga shkrimtarët dhe kritikët letrar kryesisht në letërsinë maqedonase, për herë të parë ka pranuar origjinën e tij shqiptare vitin e kaluar. Matevski u lind më 13 mars 1929 në Stamboll të Turqisë në një familje emigrantë shqiptar nga rajoni i Rekës së Gostivarit. Ai njihet si një kuadër i shkolluar në Gostivar Tetov, më pas në gimnazin e Shkupit, ndërsa studimet ka vjuar në Beograd dhe Shkup në grupin e letërsisë maqedonase dhe jugoslave.